dhe e posedoj atë fuqi. Thaat Kurani Kerimin e ajetin 78 me neve prapi ndërruar i gjëmot. Me qeshtin asaj që thash e rjemnin e ka jetë. Ajo që janë mundu filozofët, atyre që janë mundu sociologët, atyre që janë mundu atë njerëzit e embrionit, studius e embrionit, janë mundu spermatologët, të edhjon me spjegu fjala jetë prej ka, ku fillon ajo, ku mbaron, shka është jetë kejtë. Interesanta, në të mundon, s'ka problem, fusha është zati fush studimi, studios të të mujsh. Allahun Kurani Kerim me një ajet, me ditë thjeshtë, tha, kini dëshirë me di shka ajet? Shka është gjallnim, shka është jetë? Tha, jetë, do me thonë një shi edhe një pjesë e dheut. Tha, jetë është një pik e shiut dhe një pjesë e dheut edhe një bari i bim. E pas taj rritët në veshë thatë e mërë frima. Tha, kjo ajetë. كما فليمان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض ثم اصبح هشيما تذروه الرياح فاني بيكشي ني ني بيس توك edhe ni bari ni i gjelbërt i verdhun i tham e ka marr frima sa kja jet e ti o njeri o filozof pra o nje se secili njeri a filozof na dashera filozofin vote kujnash kej njerëz që janë filozofa po filozofia më e dashur më e pranueshme cila filozofia në botë Me ju vetë tash për nam njoni kur ta ngrenë gjishti kur thoi filozofia gjermane. Kjetëri kur thoi filozofia arabe, do të gaboj që i trash në këtë përgjigje. Filozofia me dashur, ma pa leqe, ma pa njolla, ma pasër, ma bardh, ma ndërgjeshme në këtë botë ashtë filozofia e fëmijëve, për fatë. Ajo e fëmijëve. E ative 6 veqarve, 4 veqarve, 7 veqarve, e pas taj kur të bënë 13 veqarve, edhe ative zemë ju humë filozofia mo, se mblojnë me shërët e ative që i kanë të shpia, zonë me përzi mo, e mëson baba se kjo dardat mira me këput, a i mo filozofia ka shku, kurse a i vogli, a i 6 veqari, ti a jetë molën ati, edhe a i tur me shku me da me atë 6 veqarin të shpia, a gjemi i ka dhu se ma dhanë, jo me mbyllë, Jo me mshaja se më dhanë, po mi kalzua ti se më dhanë një mullë. Ja, kjo është filozofia me dashur me pranishme në butë, që s'ka më mbi këta, ato qërat janë këtë fash, më thave, edhe e pata me vend, se pata me vend. Po këtë kurani kërimi me ne, dhe të Allahu akhrajakum min butoni ummehatikum, la ta alebu në shejëa, fa juve ju kam dherë prej barkut në anës, nuk keni ditë gjo, e vërtet kuranore, s'ka me mund, s'ka me muhu. A ka lindi ditën dikusha? Jo, kështu thot populli. As kur s'ka lindi ditën. Allahu thot kështu, nuk thot populli. Populli e ka mësu para kursijës gjamiës këta. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, la ta'lamuna shay'a. Ju kemi sjell prej barkut nonës. Nuk keni ditë gjë. Po pse ta sjell këta jet? Pse Allahu ta sjell këta jet në Kur'an i Kerim kurse këta njerëzit natyrisht e dinë. E dinë këta vet ato se kur s'ka lindi ditën. Tha, në po e thelim këta për diçka krejtë fisht qëtër. Tha, la ta alemu në shejëa, wa gjale lekum u sema, wa l'absara, wa l'afida, la allekum të shkurun. Tha, unë nuk po e thelim këta jet me mësuti që ti, kur të lindësh prej nonës nuk din asë gjo. Po e thelim me atese, ti, për atese, ti atëherë s'po din, e si po din tash. Kur po lindë s'po din, e tash si po din pra. Ti tash po din, në atë mënirë që Allahu Gjelle Gjelalu vazhdojnë Kurane dhe tha, u e gjale leku musama, falas ti kam dhonë veshët, me ndegjua që atë mësusin që po të mësën, u e absara, falas ti kam dhonë sit, me pa drasën e zesë ku po shkruhet, me u bo njeri, me u dhenë, u e epide, ti kam dhonë një zemër falas, e cila peshen tonë dhe organizmin tonë, Ta balë me vete atje ku ke i dëshirë me shku. Unë fetarist i spjegoj gjona, gjo medicinalist, zemra e mërë gjakur e qënë krije, qënë të kom, ta janë shrealitet, ta janë bote që të rëkuj. Po zemrën Allahu si e ka paracin, kur anë e paracinësim në azhëllarët. E thënë, well, ef ida, edhe ju kam bo zemrë. Maqin, motor, me u bajtë prej një vendin që të rëven. Ku me shku prej një vendin që të rëven? Prej mësusit e në mësus. Prej tek i mësus të mësusit që të Mësim mas mësimi, lëndë mas lëndë, shkollë pas shkollë, gdhendje pas gdhendje, deri të bosh ti mobili mirë.
De se përndryshe dru je. Dru prej moli je. Shkon malësori, vetëm e prapton lisin ven atje dhe, a është dru. Mirë po kur dale prej fabrikës mobiljeve, edhe atëhar është dru, po është dishka krejt qeter, e për me ubo ati dhut me kaluna për makina. Allahu Gjelle Gjelalu tha, bjetët briskat e makinave, falti kam dhonë, njani briske ka emnin vesh. Qka tha hoqa sot? Qetri briske ka emnin si. Ka shkojmë shti si në mësum këta, ka shkojmë, me si. Qetra ka emnin zemër. Ka thonë, inë sema, wal basara, wal fuada, kullu ula i ke kane anhu mës ula, e nesër keme ullë për këtë rigjona në karikë në zishtë. Për të pytë, qka bone me atë vesh, pra, qka ndëgjëjshë? Edhe qka ke bone me atë si, qka ke shiqu? Edhe qka ke bone me atë zemër? Inë lë kelama le fil fuadi, wa innama a gjuajle lë lisanu ale lë fuadi delila. Fjala i dashur jam nuk e ka vendin gjoj. Fjallën që e ke folë ti prej se e ke linë dhe deri tash, ato fjallë se ka në vendin gojë këtu. Goja është telau, goja është buri, goja është buri kur gjojë që të rësen. Fjallët e ka në vendin në zemër. Ta inë lë kelama le fil fuadi. Këtu e ka në fjallët burimin. Këtër innama gjojle lë lisanu ale lë fuadi delila. Gjoha është mjetë për me për tëjlë shka ke mrenda. Kur kuj mësë mashtra me i thonë, ta thash që ke të lafë pas të pata me zemër. Jo, e ke pas me bitisin e zemërës, e ke manifestu me gjuhë. Zemëra asha i generatori, i cili lindë rrimën në përmet durbinave në punin e pendës, po gjuhë ashtë kja lama këtu në gjami që në ban neve dritën, ose në ban dritë, ose në ban terë nëse fikët. Me zemër, ketë me zemër, asë ka pa zemër, se burimi asha tje. Wa gjale lekum sëma, wa lë absara, wa lë idhe, më në funë tha, laën lekum të shkurun. Eventualisht, inshallah, mësë po thoni ju tha Allah në Kurani Kerim, faleminder o robë të mi. Faleminder për njësi. Për njësi që i fala se ke, e për di. Faleminder për një vesh, e për di. 5.000 markë, 60.000 markë, si pas dhe gjithë lëkit, një aparat i vogël, si të shurdhosh me nun vesh këtu, me ndëgju me atati, e pas taj mush e ndro në batarin, e ndro hek këtë batarin në qetërën. Mhal! Ma ka paguj sigurimi, se paguj ti sigurimi, ja mora, ja nëzera, se nëzera. Kja Allahu Gjelle Gjelaluhu, 100 vetë me radhë. 950 vetë nuhin e ka shërbi pare mundë. Le që i shërben mirë. Po i njef kejt katonar dimi da, pa i pa mësi. Marë pa që ati me emën, marë pa që ati me emën, marë pa që ati me emën, marë pa që me emën, kejt me emëna, pa fi e problemi. Kategorizimi i mrendshmi i një instrumentit të Allahu Gjelle Gjelalu, thuj me zemër, më zban zhur më gjami, thuj me zemër, faleminder, për sinin, për hunin, për zemër, në shkat fulit, ashtim këto qera, ti mos ti talin a vetë. Shenja të gjalla, shenja trieze, shenja në tavolin me ju këthi Allahu Gjelle Gjelalu e me tja bo Ramazanin dimuj. Njonin farës të ati, qetrin në file tonin. U gjalla le kumus, elem njarau i let tajri musakharatin fi gjau i sema, fa Allahu Gjelle Gjelalu me këto sipra që ti dhash tash falas këtu, po du me të therë, me shiqu me një piktur, me shiqu me një sal të teatrit, o njeri eja në teatr, eja shif skemen edhe skenografin e Allahu Gjelle Gjelalu tha, atje kur shkosh në teatr, ti shiqon njerëzit i bojnë disa lëvizje, e teatri i qëndisur me loj loj qmosi, apo muzeumi, i qëndisur me loj loj golubi, me loj loj plumbi, me loj loj qafke, me loj loj qkamosi, ka shku njeri jo në Stambol, shti më ukri ki problem me herët pak, ka shku njëri jo në Stambol, e anal para gurit, para gjamiës Sultan Ahmedit, një guri i vumë në katër kombë, edhe ka anë këtu ka thonë, havatash ishte, një havatash, a gjë në Stambol. Qka ishë brej havatash, tu që havatash guri nërë, havatash, guri nërë, që shishte brej guri nërë, në hava, por rike, rike në havaj, po bile, bile, a i porri këna vamo, po se po, po ja kishin nu një katër pyka, a i në ato pyka sa mos më trishtu njerëzit,
sa mos më trishtuin thanë se mene, fleton menja dhe bitisët, e kështu ja kishin shtimur funi atin, njerëzit nësë më zdalin, qilesh më zdalin prej menve. O, maravlavi jam i doshë. Qato katër kazanat që i ka i gurin në katër skojët, njoni prej ativi i ka 400 kg, e shkru me në statistikën ati, 4.600 kg, 15 gurë që asi i majnë vertikalisht më në tepër. Ju e dini se kikosi i dorës, që kikosi i kamës, apo i dorës, i kamës prej gunit e të poshtë, 250 kg i ma, me majnë kështu e me varmë ta. Kurse 800 kg i ma me janu në gu, në e një gjo 800 kg në gu, në e kamën të poshtë ama vertikal, më skira asë nuk thejë, 800 kg, një kosi joti që i kiti satë kashtës, thejë kënë